Përshëndetje, miq. Unë kam një dëshirë shumë të madhe për ditëlindjen e Jonës, kur Jona mbush 23 vjeç me 17 maj, uroj që ne të gjithë bashkë të bëjmë një dhuratë shumë të madhe. Çfarë dhurate do thoni ju? 100.000 subscribe në YouTube. Ju lutem të gjithë nga ju, nga një subscribe tani në këtë momente, kush ka telefonin në dorë. Nuk është e pamundur, arrihet, o miq. Në 17 maj uroj që Jona të marrë tikun në YouTube edhe pllakën silver, që ajo ka shumë rëndësi për mua si nën i një fëmije me nevoje të veçanta. Kam emocion të paparë që vajza ime të dekorohet nga YouTube, që vajza ime të marrë medalje nga e gjithë bota. Pse jo? Pse jo? Çfarë ka Jona Mangët? Çfarë kanë fëmijët e tjerë që janë si Jona Mangët? Këta duhet të jenë të parët të marrin medalje, duhet të jenë të parët për vëmendje, duhet të jenë të parët për çdo gjë, se e meritojnë. Se dashurinë që na falin këto fëmijë, se bukurinë që kanë këto të shpirtit, më sakt, edhe të pamjes, nuk e ka askush. Ju lutem, miq, për të gjitha videot tona që keni ngel të kënaqur dhe që do shihni në të ardhmen, ju lutem një subscribe në këtë momente. Uroj me shpirt që të bëhen dhe kam shumë besim që me njerëzit si ju, me zemrën të madhe që keni, do t'i arrim shumë shpejt. Me 17 maj, miq, 100.000 subscribe në YouTube.